do kthehem sërish te kolegja Eksela Sheu, derisa të nisë edhe ky summit, Eksela ndjes. Atëherë, themi edhe një herë të lutem, çfarë pritet për shkak të zhvillimeve padyshim? Çfarë pritet të ndodhë në konferencën e kryetarëve, pse mblidhet ajo? Konferenca e kryetarëve ka në qendër të saj programin e punës së kuvendit, saktësisht projektligjet që diskutohen në komisionet parlamentare e më pas që votohen në hallkën e fundit në seancat plenare në mënyrë që më pas të dekretohen nga presidenti dhe ligjet të hyn apo ndryshimet ligjore të hyn në fuqi. Një nga marrëveshjet e rëndësishme e cila pritet të futet në draft kalendarin e kuvendit për këtë muaj është edhe marrëveshja e migrantëve që kryeministri Rama dhe kryeministra Meloni firmosën në Rom 6 nëntor. Menjëherë pas mosjes më datën 6 nëntor të dy kryeministrave në Rom, javën e kaluar dritën jeshile ka dhënë Këshilli i Ministrave, i cili e ka miratuar në mbledhjen e tij të radhës dhe pikërisht ditën e sotme pritet të bëhet pjesë e punimeve të kuvendit. Do të kaloj pas konferencës së kryetarëve në komisionet parlamentare. Komisioni përgjegjës është ai i sigurisë dhe më pas do të jenë seancat në seancën plenare të fundit për këtë sesion parlamentar, atë të datës 21 dhjetor, aty ku do të miratohet. Duhet thënë se është një marrëveshje e cila kërkon shumicë të thjeshtë votash, pra kryeministri Rama e ka fare të thjeshtë për ta miratuar pa patur nevojën e një bashkëpunimi me opozitën, e cila duhet thënë gjatë daljeve publike e ka kritikuar shpesh të marrëveshje apo mungesën e informacioneve përpara se kjo marrëveshje të firmose i pikërisht në Rom me dy kryeministrave, kryeministrit Rama dhe asaj Meloni. Pa, kërkesa për interpelancë për zotin Rama do të diskutohet në këtë konferencë kryetare sepse ka një kërkesë të bërë nga zoti Krishnik Çollaku. Është e vërtetë Esmeralda, menjëherë pasi marrveshja u bë publike, pa kohë më pas ka qenë Krishnik Çollaku, deputeti i Partisë Demokratike, i cili ka kërkuar një interpelancë urgjente me kryeministrin Rama sa i takon kësaj çështje. Edhe kjo çështje pritet të diskutohet pikërisht ditën e sotme në konferencën e kryetarëve. Do të shohim se cili do të jetë qëndrimi i shumicës socialiste dhe nëse kjo interpelancë urgjente kërkuar nga zoti Çollaku do të zhvillohet në kushtet kur e para do të pranohet dhe së dytja do të zhvillohet për këtë situatave jo normali që kanë prekur parlamentin pasi prej disa seancash opozita apo grupimi i zotit Gazmend Bardhi dhe Sali Berisha kanë bllokuar për shkak sepse disa kërkesa të tyre për ngritjen e